Vjen sinjalizimi i Çakës. Fillon këtu krye ndeshja e javës së 21 në Albi Mall Super League, Prishtina Drita. Pelica mbulon hapësirën për Tahirin, shikoni çfarë gabimi nga Nika, goditja direkte te portës dhe Nika shpëton. Shojmë më njëherë Tahiri bëri presion, Nika nuk e largoi topin, mirë më njëherë aty Selmani. Shumë mirë goditi, por Prishtina sulmon nga Majta. Gledi Mici në qendër të Pevçeli që gjuan dhe faton Maloku pret me dorën e djathtë. Me të parën e qëlloj topin pa filozofuar shumë aty Pevçeli. Por Trita të gjej golin e parë. Ajzeraj, një top i devijuar, për pak nuk arriti të realizon të Limani aty. Shohim edhe njerë. Ka qenë Limani. Edhe njerë Selmani gjuan, topi devijuar, përfundon në rjetë, për jo, Ansori thot që goli është i pavlefshëm. Ka pasur pozitja shloje. Këtu kërkoj faul Ismet Munishi për ndërhyrjen në Gent Samitin. Por gjyqtari lejoj lojen të zhvilloj. Ne do të shohim këtë moment. U vonua pasimi, ka mundur të ipej më herët. Dhe duket pak më i avancuar Selmani. Pikërisht në momentin kur pasoi Jashari për Selmani. Mosia për goditje këtu, Gashi te Blesa, lëviz mirë, gjuan dhe 1-0, arrin të realizoj golin e ti të parë në Super League me Prishtinën. Me të majtën për të shënuar golin e përsis. Shohim edhe njerë, të deshë gjuan të Gashi u blokua. E mashtroj shumë mirë Malokun në atë kënd të cilin, në cilin nuk e priti goditjen portieri i Dritës. Edhe njerë. Jashari, kjo është një pasim inteligent, shumë i mirë në Blakqorin, do tjetë penalti për Dritën. Dhe rrirja e Ardit Nikës ishte e par regull, thë gjyqtari Dardan Çaka. Nuk pati pozitja shloje, i pare e preku topin aty Blakqore, pas që gjuan dhe realizon për 1-1, pikrisht në atë kënd ku i thash. Ajzeraj, pa probleme kalon tani Bytyçin, Ajzeraj arkon në zonë për Baftiu që gjuan me kokë, 2-1, shumë herët në pjesën e dytë reagon Drita dhe përmbyll gjithçka në Lipjan. Shohim edhe njëherë. Super asistimi i Ajzerajt. Ramadani. Vana me kukë mbrapa, rezikëshë me këthem. Shikoni dalin e portierit e shpëtan Bytyçi kësaj radhe Prishtinën. Shohim edhe njëherë. Trita ka mundur të siguron të fitorën këtu për të shfrytzuar të gabim të Planës dhe të Nikës. Shohim Tahiri tani gjuan. Është bllokuar në momentin vendimtar, do të jetë korner për Dritën i dyti. Prapashtica. Ja, mirë, dribla kundërshtarët. Prapashtica gjuan jashtë portës. Rasti i parë për Prishtinën në pjesën e dytë. Është jo precize. Ramiz Bytyçi, goditje mbi portë shkon. 4 minutave ishte ajo e prapashticës pak më herët. Amdin Amani, pasimi për Baftiun. Goditja e Baftiut në qendër, pret portieri Nika. E mban edhe pak me shpresë ekipin e tij për 6 minuta shtesë ka dhënë gjyqtari Dardan Çaka. E një goditje drejt në port nga Selmani e qëlloj shtyllën. Nga çfarë pozite tentoj të realizon të shikoni sa mirë. Krasniqi largon dhe këtu mbyllet. Drita fiton për të rikthyer në krye të tabelës, ndërsa Prishtina vazhdon krizën